të kishim komendet e duhura. Mirëmëngjes Kikia, mirëmëngjes Korreshi. Mirëmëngjes. Si u duk ky kongres Kikia, si e lexuat? Tani kongres është një fjalë e madhe për një parti politike, pasi qoftë kuvendi apo kongresi apo konventi janë në ngjarje politike në jetën e një partie ku bëhen analiza, shqyrtohen arritje, dështime, pastaj merren vendime përmes votës, zgjidhen strukturat drejtuese. Nga kohë që të tilla ngjarje politike në jetën e partive shqiptare janë zhvlerësuar dhe çdo mbledhje ku mbani fjalim kryetari i tjerë duhet trokasin quhet kongres. Shqipë parë në këtë këndvështrim përtej emrit që i vetë partia që është drejtë e saj, unë mendoj që këto nuk janë kongrese, janë thjesht mbledhje të zakonshme ku kryetari ka për të komunikuar i paketë vendimesh, mbledh njerëzit atë në sallë ku askush nuk di as çfarë do thuhet, as çfarë do vendoset. Siç kundër është bërë tashmë traditë që as ata vetë që shkarkohen dhe ata që emërohen sërish nuk e din, por e mësojnë aty në mësojnë live në sallë, në duart trokitë të tjerëve dhe pothuajse edhe me duart trokitë të atyre vet. Dhe më pas mbaron. Ky është kongresi, ky ishte kongresi i djeshëm. Këto janë kongresat që janë zhvilluar me kohë në të gjitha partitë shqiptare, kështu që nuk shikoj asgjë të re në këtë drejtim. Korreshi?